Çmimi Nobel për mjekësinë u nda mes shkencëtarëve që kanë zbuluar teknologjinë mRNA për vaksinat kundër koronavirusit. Hungarezo-amerikanja Katalin Kariko dhe shkencëtari amerikan Drew Weissman do të ndajnë së bashku çmimin e këtij viti. Kjo teknologji ka qenë eksperimentale para pandemisë së koronavirusit, por me të janë krijuar vaksina për miliona njerëz në botë. Teknologjia e njëjtë mRNA po synohet të përdoret edhe për sëmundje të tjera, përfshirë dhe kancerin. Për koronavirusin u raportua për herë të parë në muajin dhjetor të vitit 2019 në Wuhan të Kinës. Organizata Botërore e Shëndetësisë e pati shpallur koronavirusin si pandemi më 11 mars të vitit 2020. Më shumë se 6.9 milion njerëz kanë humbur jetën që prej shpërthimit të pandemisë në të gjithë botën.